Deputetja Jorida Tabaku vlerëson se përgjigje Lulzim Bashës ndaj ftesës së kryeministrit Edi Rama nuk është refuzim i dialogut. Për të përforcuar këtë qëndrim, Tabaku rikujton të gjitha reformat për të cilat më parë Krye Demokrati ka kërkuar dialog. Ka një historik, Basha nuk ka refuzuar, Basha ka thënë leta fillojmë reformën në drejtësi. Por me kushte. Jo, leta fillojmë reformën në drejtësi duke zbatuar drejtësin. Nuk ka kompromis për reformën në drejtësin qofse nuk e zbatojmë drejtësin. Edhe në një situatë, kur demokratët duken të palëkundur në qëndrimin e tyre, Tabaku beson se do të jetë Partia Socialiste ajo që do të bëj hapin pas. Unë besoj që edhe Partia Socialiste do të rriqet dhe do të gjejë një rrugë ashtu siç u tërhiqet për Byron Kombëtar të Hetimit. Nën petkun e deputetes, por edhe si njohse e mirë, ekonomist Demokratia vlerëson se vendi sot është në një situatë vështirë për fajin e qeverisë, ndërsa thekson se PD nga ana e saj është gati si alternativë për qytetarët. Po rriten shpenzimet, po ulet konsumi, po ulet kredia në ekonomi. Pakat nuk po rriten. Të gjitha këto sigurisht kanë krijuar këtë situatë deflacioni dhe kjo e thon jo nga Partia Demokratike, e thon me shifrat e Instatit dhe me shifrat e Bankës së Shqipërisë. E ftuar në studion Ora News në 25 vjetorin e demonstratave të 2 prillit, Tabaku zbuloi mesazhin e fortë që kishte marrë nga të rinjt pjesëmarrës në aktivitetin e mbajtur në Shkodër. Na dhan një mësim në të gjithëve që mund të flasësh shumë bukur edhe pas fole politikisht, të flasësh thjesht për atë që dëgjon nga njerëzit, për perceptimin tënd real që ke nga situata që po përjetojnë njerëzit.